Turqia kërcënon Greqin, këtë herë nuk po luajm blofin, do t'i çojmë gjërat përpara. Ishujt e Egjeut janë kthyer sërish në një pikë përplasje mes Turqisë dhe Greqisë. Ka qenë ministri i jashtëm turk i cili pas vizitës së tij në Izrael ka komentuar tensionet dhe shkëmbimin e retorikave me Greqin. Përmes një interviste ai tha se Turqia është e vendosur në angazhimin e saj për çmilitarizimin e ishujve të Egjeut dhe foli rreth qëndrimeve dhe deklaratave të Athinës zyrtare. Ne nuk po bëjmë bllof. Nëse Athina nuk respekton, ne do t'i çojmë përpara gjërat. Çavuşoglu tha se Turqia ja ka bërë të qartë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrimin e saj dhe theksoi se shenjanim nga ana e tyre për sa i përket çështjes së ishujve. Ndërsa njerëzit thoshin se bazat në një vend të NATO-s nuk janë kërcënim për një vend tjetër të NATO-s, nuk i ka shpëtuar vëmendjes sonë natyrisht shtoi ai. Ai vuri në dukje se është në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare që Greqia të anulloj statusin e ishujve që i është dhënë me kusht në kuadrin e marrëveshjes paqes së Lozanës në vitin 1923 dhe të Parisit në vitin 1947. Çfarëdo arsye të gjej Greqia, justifikimi i saj nuk zbatohet thaj. Cilat janë kushtet që të mos armatos këta ishuj? Greqia i armatos që nga viti 1960 dhe ne thamë që nëse nuk tërhiqet do të filloj debati për sovranitetin, është e qartë. Jemi jashtëzakonisht serioz, nuk bëjmë bluf sepse janë ishuj të kushtëzuar. Nëse Greqia e cila në çdo fjalim flet për të drejtën ndërkombëtare nuk e respekton atë, ne do të shkojmë më tej. Hapat e Greqisë synojnë të përbëjnë një kërcënim për Turqinë, përfundoi ai. Kujtohet se në 30 shtator, Turqia i kishte dërguar një letër OKB-s për çmilitarizimin e ishujve. 9 muaj më vonë, ministri i jashtëm i dërgoi Antonio Guterres qëndrimin e palës greke.